Mësimi 7, faqe 13. Shkronjat Z dhe Mim. Mimi është tingull buzor, sepse vend në jetimi i ti janë buzët. Shkronja Z është tingull gjuhor dhëmbor, që njëtohet gjatë takimit të gjuhës me dhëmbët e përparme. Leximi i këtyre shkronjave me tri zanorët e shkurtra hareket. Me, zi, mu, mi, me, ze, zu, mi, mu. Zu, zi, mu, mi, me, ze, zi, me, ze. Mu, mi, zu, zi, mu, me, mi, zu, zi. Faqe 14. Ushtrime gojore. Me, mi, mu, ze, zi, zu, nu, ni, ne, du, di, de, dhu, dhi, dhe, e, bu, u. Lexim. E dhe ne. U dhi ne. Ze me me. Me de ne. U di be. Ze be de. Ne di me. Me ne ne. Dhe ne bu. Bu di e. Nu bi dhe. Ne be u.